Ndonë se mbrëm në shkup kishte reshje të borës, meteorologët nga Instituti për punë hidrometeorologjike bëjnë të ditur se në ditët në vijim, vetëm në vendet malore pritet të ketë paraqitje të borës. Sipas tyre, java do të filloj me temperaturat të ulta të mëngjeseve, por me mod stabil dhe dit me diel. Kostadin Karsovska nga ky institut thot se 3 ditët e para të javës do të mbizotroj mod kryesisht me diel. Do të kemi ca ditë me mod stabil. Pjesë më të mëdha të vendit do të jenë kryesisht me diell. Vetëm në pjesët perëndimore të vendit do të ketë zmadhem të lagështisë, ndërsa nesër në përpjesët malore gjithashtu do të kemi kushte të paraqitjes së rreshjeve të borës. Kurse sa i përket temperaturave, Arsovska njofton se ato të mëngjesit do të jenë shumë të ulta, ndërsa temperaturat ditore do të jenë në rritje. Sa i përket temperaturave të mëngjesit, nesër do të jetë më të, kurse pastaj temperatura do të jetë në rritje. Nesër gjithandej do të jetë në zero. Intervali do të jetë nga -7 deri në -1 grad. Sa i përket temperaturave ditore, ata do të jenë relativisht të larta, diku nga 10 deri në 16 grad. Nga Instituti për punë hidrometeorologjike gjithashtu thonë se ditën e ejte pritet të ketë reshje shiu, ndërsa reshjet e dëborës do të kthehen përsëri gjatë fundjavës së ardhshme.